Një pasdite e mbushur plot me ngjarje dhe surpriza. Mirëse vini në program. Shqipëria e viteve 90, me sytë e një artisti si Leonard Bombay. Ta them me një fjalë të vetme, për filmin e përzgjodha unë, për të martuar unë përzgjodhi kjo. Si? Më mos gënje, ti më gjuaj të tash. Po rri pra tash. Një rrëfim rrënqetës, një vit pas humbjes së Huida El Sayed. Difficult, for sure. Miss Earth so much. Influencerja që emocionon me poezinë e dritroa gollit. Jeta ka çaste dhe orë të hidhura. Mos ma kujto. Se Luan Topi, të shtunën, ora 18 në Top Channel.